Iliometa tregoj më pak dignitet gjatë arrestimit se Fatos Nano apo Ramizalia, Iliometa rezikon 20 vite burg. Do me thënë në vitin 2024, kura i të jetë 75 vjeç, mund të kemi disa tituj në lajme. Lirohet nga burgu ish presidenti Iliometa. Disa breza nuk do e njohin, disa breza do e harrojnë. Iliometa akuzohet për disa vepra penale. Iliometa u hetua nga 6 shërbime sekrete dhe 5 prokurori partnere, SBA, Austri, Itali, San Marino dhe Qipro. Iliometa ka 10 prova dhe fakte të gjurmuara, për dhe të siguruara si të pakontestueshme. 5 dëshmitar kanë qënë miqtë e tij dhe kanë pranuar bashkëpunim me drejtsinë. Iliometa akuzohet për disa afera, disa episode, disa krime, disa vepra dhe ndryshe nga çdo politikan tjetër, është i pashpresë në bankën e të akuzuarve. Por pse mediat argjojnë bateritë e tyre me formën e ekzekutimit të arrestimit në rrugë? Arrestimi edhe sikur t'ishte bërë në plazh, në mal, në tarrac, në zyrë apo në hotel ku ai flet çdo nat, nuk do ndryshonte asgjë. Kjo histori më kujton një të sëmur psiqik që e kisha dikur në lagjën time. Ai kishte ndërruar jetë nën IT dhe po qante tek cepi i pallatit. U ndala dhe e pyeta: "Artur, çfarë ka ndodhur?" Ai mu përgjigj: "Më ka vdekur mamaja, Kreshnik, por nuk po qaj për mamin, po qaj se po bie shumë shi dhe do lagin njerëzit që do vinë për ngushëllim." I vura dorën në supë dhe i dhurova çadrën time. Arturi u lumturua shumë. Iku i qeshur duke harruar xhenazën dhe shiun. Më kujtoa kjo histori me ata që 24 orë gjykojnë kapjen për zhelesh të Ilirmetës, njeriu që kapi nga zhele 34 vjet shqiptarët dhe u zvarrit sa majtas e djathtas me çdo karrige pushteti. Shqip dhe troç, arrestimi në rrugë ishte i lishëm. Asnjë përjashtim nuk parashikohet në procedurë për një ish kryeministër. Ligji është i barabartë për gjithë. Arrestimi në rrugë i Ilirmetës është 100% ligjor dhe nuk krahasohet me kërcënimet dhe shantazhin që ai kryente çdo javë, duke denigruar prokuror dhe familjet e tyre në media. Kur policia ekzekuton një vendim gjykate, është vepër penale të kundërshtosh ekzekutimin, por Ilirmeta nuk pati as integritetin që aktin e tij të fundit në publik ta priste me dinjitet dhe si burr shteti. Ai nuk pati as kurajon e Fatos Nanos apo Ramizalis, që shkuan dhe pranuan me kokën lart verdiktin e drejtësisë shqiptare. Madje as të burgosurit ordiner, nuk reagojnë ashtu si Ilirmeta. Kemi parë qindra kriminal që kanë dinjitet gjatë arrestimit. Në fakt Meta s'ka qenë kurrë burr shteti. Në fakt Meta ka pasur pushtet për asnjëherë personalitet shtetror. Si ien erdhi në politik dhe si ien u largua? Meta u arrestua në emër të popullit. Duhet ishte arrestuar 13 vjet më parë, atëherë kur ndante para me ministrin e tij dhe kur u vran 4 protestues kundër tij. Atëherë i shpëtoi drejtësi sepse e mbrojti Berisha dhe më pas e mbrojti edhe Edi Rama. Tani Meta angeli vetëm. I gjithë populli e mirëpriti prangosjen e tij. Teatri mediatik vazhdoi në mbrëmje nga ata që shpresojnë të ringjallet kufoma dhe duan të përdorin funeralin e tij. Mos u merrni me arrestimin, por me burgimin e tij dhe vitet që do harrohet brenda.